Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 23 në RTK. Mbyllja e 9 pikave postare ilegale në veri të vendit ka shkaktuar pakënaqësi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller ka thënë para medjeve se janë të shqetësuar me vendimet e pakoordinuara të qeverisë së Kosovës. Sipas tij, Këshilla e SHBA-s ndaj Kosovës është rikthimi në angazhim konstruktiv me aleatën ndërkombëtar. Miller përmendi edhe mbështetjen që Kosova e ka pasur nga Shteti Amerikan në procesin e shtetëndërtimit. Në mesditë, disa sërbë në veri të Mitrovicës protestuan në kundërshtim për hapjen e urës. Kjo protest u monitorua nga organet e sigurisë, të cilat rrjedhën e protestës e cilësuan qetë dhe pa incidente. Përderisa sërbet e kundërshtojnë hapjen e urës, udhëhecit e institucionave të Kosovës thonë se ura duhet të hapet për shkak se bashkon njerëzit dhe nuk ka qëllime të tjera. Qytetarët uftuan edhe në takim konsultativ në komunën e Mitrovicës së Veriut për të diskutuar për këtë temë. Ndërsa kryeministri Kurti tha se kësaj ure padrejtësisht i është dhënë epiteti i indasisë. Në sheshin afër urës së Ibrit në veri të Mitrovicës, disa qytetarë sërb kishin paralajmëruar protest në kundërshtim të hapjes së urës mbi lumin Ibër për qarkullim të veturave. Kjo protest u monitorua nga policia e Kosovës, Euleksi dhe Kfore. Protestuosit në fjalimet e tyre kundërshtuan hapjen e urës. Protesta mbaroi e qetë. Qytetarët u shpërndan. Kryeministri Albin Kurti ka reaguar për protestën e sotme të qytetarëve të komunitetit sërb në Mitrovicën e Veriut, ku kundërshtua hapja e urës së Ibrit. Kurti ka thënë se kësaj ure padrejtësisht i është dhënë epiteti indasisë. Ai ka thënë se protesta e sotme ka përfunduar pa asnjë incident, teksa ka falënderuar institucionet e sigurisë që garantuan mbarvajtjen e qetë të saj. Në mesdit, Ministri Punve të Brendshme, Gjelal Sveçla, i shoqëruar nga Ministri Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, erdhën në Mitrovicë. Fillimisht, vizituan hapësirat e urës së Ibrit. Sveçla tha se hapja e urës së Ibrit nuk është çështje e dialogut, sepse bisedimet kanë përfunduar në vitin 2016. Jemi në proces, jemi të kipu punë si bas planit, të cilin plan ne pëndajmë, me gjithë bashkëpunëtorët dhe nuk po shoh asgjë të jashtëzakonshme. Nuk është çështje dialogut fare, kjo është çështje e të drejtës për të hop, edhe është çështje një vendimit, i cili tashmë është publik. Ministri i Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, tha se është momenti i duhur që diskutohet në takimin konsultativ për hapjen e urës së Ibrit, që do të mbahet të enjtën nga ora 11 në hapësirat e kuvendit komunal të Mitrovicës së Veriut. Është momentum shumë i mirë që të gjithë aktorët relevant të jenë aty dhe të diskutojmë hapun për situatën e raporteve ndërtnike, për krit investimet që e mbon nga ana e qeverisë qendrore dhe asaj lokale, po edhe për punë që duhet bëj edhe qeveria qendrore dhe ajo lokale, që kjo pjesë tjetë më në fokus të investimeve publike. Unë besoj që është momentum shumë i mirë që të vinë qytetarët, edhe ata që sot kanë protestu, dhe të diskutojmë për brengat cilat i kemë. Kfori në përmjet një komunikate, ka thonë se paqëruajtësit ndërkombëtar të Kforit që udhëhiqen nga NATO kanë monitoruar protestat e sotme të sërbëve në veri, duke i vlerësuar të qeta derisa ritheksojnë se Kfori vazhdon të garantoj siguri për gjithë qytetarët pa dallim. Ministrat Sveçla e Krasniqi qëndruan tek ura për të parë nga afër nisjen e lyerjes së mureve. Komandanti i Kforit, General Major Ozkan Ulutash, është takuar në Beograd me shefin e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosurat Serbis, Generalin Milan Mojsilovic. Si pas komunikatës të dy ushtarakët ndan pikpamjet mbi sigurinë e përgjithshme, situatën dhe ndikimin e saj në stabilitetin rajonal dhe në aktivitetet e bashkëpunimit. Ata afirmuan angazhimin e tyre për të palkundur për të mbrojtur komunikimet e hapura dhe dialogun.
Nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, ka shkruar në Facebook se urat që i duan Kosovës janë urat me Shëban, Bëjnë dhe me Naton. Urat që na duan janë ato që fuqizoi integritetin dhe subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës. Urat që i kemi, i ecim e i shëtisim, sepse jemi bashkë me aleatët, më shumë përmbajtje e më pak simbolik, ka thënë Qitaku në Facebook. Edhe lideri AK-s Ramush Haradina i ka reaguar pas paralajmërimeve për protestë të qytetarëve sërbë në Veri. Ai u kërkoi qytetarëve të sërbë të Kosovës mos bien prej politikave shkurtpamëse e të protestojnë kundër lëvizjes së lirë. Ai u ka thënë qytetarëve sërbë se urat dhe rrugët duhet na lidhin e jo të na ndajnë. Ura Ibri duhet jetë simbol i një jetë të përbashkët e të pa alternativë ndarjet e përplasjet. Na rikthej në kujtes të kaluarën e tragjeditë tona, ka shkruar Haradinaj. Vendimet e qeverisë lidhur me shtrirjen e ligjshmërisë dhe sovranitetit në veri për analistët kosovar janë parë në këndvështrime të ndryshme. Disa e kanë përkrahur e disa kanë thënë që do duhej një koordinim më i afërt me bashkësinë ndërkombëtare në mënyrë që situata e sigurisë të mos cënohet atje. Gati të gjitha vendimet e qeverisë e Kosovës në raport me Verion janë kritikuar nga faktorin ndërkombëtar të cilët kanë kërkuar që ato të diskutohen në dialogun e lehtësuar në Bruxelles. Për ballë insistimit mbi të drejtën që ka Kosova të shtri ligjshmëri në të gjithë vendin, analistët vlerësojnë se koordinimi me aleatët, Amerikën e Bashkimin Evropian është i pashmangshëm. Mendoj që disa hapa që bëhen, duhet të bëhen, domosdoshmërisht në koordinim me ta, për shkak se duhet matët edhe ajo situata e sigurisë, pastaj gatishmëria e njerëzve për një hap dhe veprim të caktuar e tjera. Për një njohës tjetër, qeveria Kurti ka vepruar drejt kur bashkësisë ndërkombëtare i prezentoi planin e hapjes së urës mbi Luminibër. Spari mendoj se për të gjitha temat, institucionet e Kosovës duhet të pasin strategji se si duhet të zbatohen. Për shkakun mua ka pëlqyer kjo strategjia e ndjekur për hapjen e urës. Spari hartimi i një strategjie diskutimi me faktorin ndërkombëtar e më pastaj edhe hapa se si ura duhet hapet në një afat të kohor. Ka mungu strategjitë në kalumen e po ashtu edhe afatet kohore që janë kërkuar nga faktorin ndërkombëtar dhe këto veprime të shpejta të ngushtme na kanë atakuar si Kosovë, e po ashtu po na atakojnë çdo ditë më tepër. Sipas analistëve, hapat e tillë të pakoordinuar kanë thelluar mosbesimin mes Kosovës dhe aleatëve perëndimor. Kosova në muajt e fundit ka marrë vendim për ndalimin e përdorimit të dinarit sërb, ka mbyllur disa institucione të Serbisë që kanë vepruar ilegalisht në veri të vendit, ka konfiskuar pronat që janë në pronësi të Agjencisë Kosovare të Privatizimit, si dhe ka mbyllur 9 deg të postës sërbe në 4 komunat veriore. Një mosmarrveshje mes dy familjeve fqinje ka përfunduar me një person të vdekur dhe dy të therur me thikë, njëri nga ta fëmijë. Kjo ngjarje ka ndodhur në fshatin Zllakuqan të Lipianit. Gjendja e fëmijës është e qëndrueshme, thonë nga mjekët, ndërkaq policia ka dalë në vend ngjarje dhe po e heton rastin. Këtu në fshatin Zllakuqan të komunës së Lipianit, pak metra nga këtu janë gjurmët e gjakut ku përpasoi nga një grindje, pasaj një fshatari këtujt me fatalitet i cili nga plagët e marra nga thika ndroi jetë në qendër mjekësisë familjare në Magur. Familjarët e familjes së viktimës thonë se i gjithë problemi kishte ndodhur kur ishin shkuar të merren vesh për zënkën mes fëmijëve, me qëras një fëmijë i familjes së të ndjerit ishte therur nga arma e ftoft, thot Ilir Zani. Shkonëm, u merrëm vesh durmë të pur, durmë qaj djoli që ka theqat të unin, durmë rrugë me thikë. Edhe, unë i thalëshu e thikën, në do një, thalëshu e thikën, tuk nuk e lëshe e kopën për durmë, lëshu thikën, e lëshe e shtu një thikën manena, edhe për një divet, mi gjaj, do më mi gjaj bobës tina, ata ka për manena, a i vishë ka kopë thikën e ka ngulti dhe ka ikë. Mi gjesta, mund të në ulëshu në mratë e poshtë, u kryu të dol mi gjatë të tele, a i vishë ka ngulti thikën ka ikë. Zani thot se nuk kishin pasur armiqësi të mëhershme, ndërsa shpresoi në drejtësi për zbardhjen e rastit. Për këtë policia e Kosovës me të marrë informacionin ka dalë në vend të ngjarjes, ku përpasoi një person 57 vjeçar humb jetën nga plagët e marra dhe një tjetër është duke u trajtuar nga mjekët. Ndriçimi i rastit ka filluar për që gjë dy persona janë arrestuar nga policia të dyshuar për ngjarjen tragjike.
Me mbishkrimin po i vris një gratë, u mbajt një aksion simbolik kumure të ndërtesës së policisë dhe prokurorisë të shtetit, u shënjuan me ngjyrë të kuqe nga kolektivi për mendim dhe veprim feminist. Sipas tyre, ky aksion erdhi si kundërpërgjigje ndaj këtyre institucioneve pas plagosjes së djeshme të një gruaje në fushë Kosovë dhe vrasjes së një gruaje tjetër në Gračanicë. Ndërkohë, gjykata themelore ja ka caktuar një muaj para burgim të dyshuarit që plagosi bashkëshortën e tij dje në fushë Kosovë. Gratë. Arben Hajrullahu është zgjedhur rektor i ri i Universitetit të Prishtinës. Ai mori 6 vota në rundin e parë, nga 5 ishin të nevojshme. Hajrullahu është profesor i shkencave politike në UP. Ndërkohë, pozita e rektorit parashem mandat 4 vjeçar me mundësi të zgjedhjes edhe për një mandat tjetër. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka konfirmuar rastin e parë me virusin e Nilit në Kosovë. Një person nga fushë Kosova i moshës 59 vjeç është i shtrirë në klinikën infektive M29 Korek për shkak të simptomave. Duke qenë se prej muajit kaluar disa vende të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor kishin raportuar raste të virusit të Nilit Perëndimor, IKSHP ka ngritur nivelin e vigjilencës dhe këshillon qytetarët që të ndjekin rekomandimet e dhëna në vazhdimsi për t'i parandaluar rastet e virusit të Nilit. Mbi 13 orë ka zgjatur një operacion që është kryer për herë të parë në klinikën e kirurgjisë maksilofaciale në QKUK. Operacioni është kryer tek një 28 vjeçar nga ekipi mjekëve nga Turqia dhe mjekëve vendor. Intervenimet e tilla pritet të kryen edhe në të ardhmen nga mjekët tan, thuhet në njoftimin e shërbimit spitalor. Policia austriake ka arrestuar dy persona për cilët dyshohet se kanë qenë duke përgatitur sulm terrorist gjatë një koncerti të popullit amerikan Taylor Swift në Vienë. Policia austriake ka njoftuar se ka arrestuar dy persona të dyshuar për terrorizëm, të cilët kanë qenë duke përgatitur sulm në koncertin e popullit amerikan Taylor Swift. Zyrtarët kanë thënë se njëri prej të dyshuarve është shtetas austriak 19 vjeçar nga qyteti Ternitz, i cili është radikalizuar përmes internetit dhe i cili i është betuar kreu të ISIS-it. Përderisa, për të arrestuarin tjetër nuk janë dhënë kurfar detaje. Gjithashtu është njoftuar se në shtëpinë 19 vjeçarit të arrestuar janë zbuluar substanca kimike, të cilat mund të përdoreshin për krijimin e një bombe. Taylor Swift, njëri prej popujve më të mëdha të botës, ka paraqitur 3 koncerte të mëdha në Vienë me 8, 9 dhe 10 gusht dhe ende nuk dihet se për kur ishte planifikuar sulmi. Megjithatë është bërë ditur se koncertet do të vazhdojnë sipas planit, por me sigurim të rritur. Të nderuar shikues, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendje dhe uroj shikim të këndshëm edhe më tej me programin e RTK-s. Bashkëmirupafshim.